tentuan ta heqen, por nuk ja dolën. Kjo është vetëm e para. Në rrugën Ylbere e Blykbashi ka 13 shtylla, ndërsa në të gjithë Tiranën janë evidentuar 76. Bashkia ka premtuar se do t'i heqë të gjitha, bashkë me to dhe kablot elektrike apo ato të internetit. Kompanive, si pas në kryetarit të bashkisë në Bozdo, ju është lënë kohë deri në muaj nëntor për të shtrirë telat nën tokë. Vlera e projektit ka shifrën e rreth 6.2 milion lekëve. Shtyllat elektrike në mes të rrugës shpesh janë bërë burim aksidentesh.